figurë e madhe historisë së Shqipërisë. Kështu e përshkruan atë Zef Plumin, përkthyesja veprës rënove të mbërme treguar në frëngjisht, Odil Daniel. Në kujtesën time, Pater Plumi ka mbetur si personalitet i madh, që ruante të patësënuar në mendjen e tij historinë e Shqipërisë. Ai është figura e denjë e një Shqipërie që përgjat shekujve e përmes vuajtjeve diti të rilinde te. Të ripër të rihej, trimëria e Zef Plumit e frymëzuar nga feja, por edhe nga tradita trimërore të vendit të tij, është një shembull që nuk do ta harrojmë kurrë. Ministre e Kulturës, Mirela Kumbaro, pranon dilemën që mbartë kur ndodhet në oazin ku ruhet thesaret e shkruara, në bibliotekën kombëtare. Dilemën e fort brëndshme midis studiusit edhe ofishit që mbaj, dhe gjithmonë sakrifikoj të parin për dytin, edhe në fakt edhe kjo pjesë e dhunës është, dhe kjo është dhe arsyeja pse më jepet fjala tani, se për ndryshe unë do shkoj të ulem atje, po dekoratat, çmimet dhe fjalët e bukura janë kalp dhe në fakt ambalazhim fallso për një njerëz që mision kishte të vërtetën lakuriqe. Për më tepër, në një vend kaq të trazuar si hyjni, ku shpesh edhe nderimet e çmimet, le ta themi, janë ndotur përzier mes viktimave dhe persekutorëve. E gjitha kjo ka ndodhur pikërisht se ka munguar guximi dhe ndeshmëria e të gjithëve për të përballur me të shkuarën. Di vetë ç'të them, që çdo veprim në këtë drejtim, edhe ky takim sot, është një gur i vogël që ne vendosim për të pastruar themelet e kalbura. Këti misioni i shërben nisma e hapjes së dosjeve të ish sigurimit më në fund. Mirënjohja që i bëjmë një dëshmitari të pavdekshëm, si Zef Plumi, sipas Sabri Hamitit, është leximi i veprës së tij. Vetë e ka lakuar çështjen e mirënjohjes si element themelor të kulturës në populli, dhe një popull është i kulturuar si mas Plumbit në rast se dhe të bëj mirënjohje. Konsideroj që sot ne këtu dhe tutje, në 10 vjetorin, 10 vjet mbas shkumjes Zef Plumit, tu e lexua tekstin e tij të fund 10 vjet lirie, mas miri mund ta nderojmë dhe t'i japim mirënjohje, pikërisht tu e lexua tekstet e tij. Në këtë kremtim, u prezentua edhe vepra me letërkëmbime dhe shënime të lënë prej tij nga botimet franciskane, 10 vjet liri. Me datën 14 janar të vitit 1990, del me pretekstin për me ble bukë, kishin probleme, shkon në Shkodër, në pjatën kryesore, të i pritë se kur përzohet busti i Stalinit. Pra, për me marrë pjesë dhe fizikisht, jo vetëm me ide, për fizikisht përzimin e bustit. Një element tjetër që bjenë sy, momentin që lirohet nga burgu, zbashkut me shtarë tjerë, organizohen dhe fillojnë të i kremtu mesh në për Varreze, sepse ishte gjithçka shkatru. Ndërku që Biblioteka Kombëtare, organizatori e aktivitetit në ndërim të figurës së Zef Plumit, solli në formë sinteze veprën e tij dhe disa momente të rëndësishme historike dhe fotografi. Drejtoria Persida Aslani e vuri theksin tek dëshmia shkrimore, e cila për afro 70 vite ka qenë ngujuar. Vetëm shembja e shtetit të pavarur shqiptar dhe dhunimi i paprecedent i lirisë mundi t'ia ndalë zhvillimin e natyrshëm memoristikës shqipe, duke penguar botimin e dëshmive që tashmë ose shkruesin ose ishin gati për botim. Si të tilla, ato vinë 50-70 vite më vonë në fondet e Bibliotekës Kombëtare dhe për publikun shqiptar, të përkthyera nga gjuhë të huaja ose të shkruara direkt në shqip, siç janë Kujtimet e Qirën Vlorës dhe ato të Medi Frashërit, Jeta ime universitare Kukalarit dhe Shënimet e Sefi Vllamasit. Kjo ekspozitë modeste, In Memoriam a Zef Plumi, sipas Bibliotekës Kombëtare, mund të jetë pragu i rikthimit të dëshmisë në zemrën e lënduar të historisë, ashtu siç e pat shpresuar vet Padër Zefi.